Uh, nëse shikojmë uh, në veçanti uh, që është jenë e formimit të ekipët përbashkëta, cila gjithësësi se uh, fillojnë me iniciative e prokurorit rastit, sepse ajo është uh, titulari e timit. Mirë po, uh, Ligje i ri prokurori speciale evidentan që gjithësëse vendimin për këtë kam e nëzirë krye prokurore speciale. Se këtu konsideroj që kemi një koncentrim të panë e vëshëm, i cilin fakt nëse shikojmë pastaj obligimin për uajtjen e fshetsisë, së timit dhe qështjeve tjera të kretë pjestarve, antarëve për i qujit grupit përbashkët, konsideroj që e vë në rëzekë. Uh, Nisor edhe nga diskutimet e deri të neshme në Republikët Kosovës, ku prokurore, kërë prokurore, jenë etiketu se po të këta po koncentruat një fuqi të jetë e madhe, uh, nuk po mëjnë me u zhvillu jetime, ndoshtë edhe vetë kërë prokurore, mundet me qenë subjekti e një jetimit saktum, e qa kemi i bo na me uh, projekt ligjen, me ligjen tani më, për prokurorin speciale, e kemi bën një gabim që konsideroj që e kemi dhonë autoritetin prokur, krye prokurorit të speciales që ajë me vendim me a, miratu inisiativen e prokurorit rastit për me formu një ekip përbashket. Po ashtu, konsideroj që ka nëse vjen deri të situata ku a, krye prokurorit speciales se refuzënë me aprovu iniciative e prokurorit për katë strastit për formimin e ekipit të përbashkët. Po, besaj që po është të vërtet ato që e përmendi labin kuptimin procedural, sepse duhet një pëlqim për qujme ashtu në procedur për kry prokurorit për për mu themelu këto ekipit të përbashkët të jetimit, mirë po nëse e shojmë vetë rolin e kry prokurorit për sërëkës, po edhe kry prokurorve tjetë të prokurorive të përbashkët, themelore dhe kri prokurori qëtetit në përgjësi, vetë sistemi prokurorial është një sistem hirarkik, që cilë gjithmonë dhe me thonë funksionën me konfirmime prej poshtë nga nga lartë, kuptimin që përshamu këtë rastin e pësë rëkës prokurorët e PSRK-s gjithsesi i raportojnë kryet prokurorit të PSRK-s, pastaj kryet prokurori i PSRK-s përfshin vlerësimin e performancës së tyre, kryet prokurori i PSRK-s mund ta marrë rastin këtë në hetim nëse vlerëson se ka negligence. Me në nëse në teorik është në rregull me pas një vlerësim prej një hierarkie se A, a është a, e dobishme edhe a ka arsye të themelohet një ekip i përbashkët i hetimit sepse duhet të pa po edhe anën tjetër mund nëse nuk ka kontroll ndaj prokurorit atëherë ajo mund edhe të të kështë përdurët. Unë shpërsoj që këshili prokurial t'i ketë marë mësimet nga proceset para prake të mos dekretime eventuale dhe t'i ketë eliminuar t'i jetë përkujdesur që procesi i përgjizjes t'i jetë në pajtim me përgjizit kushtetusë dhe ligjore që ka këshili prokurial mënyrë që fundi procesit të rezultoj me zgjedhjen përka si shpër zgjedhjen në një kërë prokurori i cilin bitë gjitha do tjetë edhe me integritet, do tjetë edhe profesional, edhe do tjetë edhe përgjithsi menageru, sepse, menageriale, sepse A, do të kemi parasysh që roli kërë prokurorit pra po thamë në gjithë së cilën a prokurori është jarëzakonisht e rëndësishëm. Përshem. Problemi kërësor në Kosovë janë njerëzit, nuk janë ligjat. Ne nuk kemi arrit me ndërtu uh, njerëz ose kuadro të besushëm dhe gjithmonë sa herë që flasëm po supozojmë për kry prokurorin ne persojm, e përsojmë personifikojmë me një individ i cili sipas bindjes tonë nuk e ka kryer detyrën si duhet ose nuk ka namë të mirë ose nuk është i pranueshëm tek masa për disa arsye dhe me këtë në far formë e japëm një dozë të skepticizmit edhe për ndryshime të cilat mund të jenë shumë të mirë se ardhurën këtë aspekt